Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: Umetit tim janë dhënë 5 veçori në muajin Ramazan, të cilat nuk janë dhënë asnjë umeti më përpara. Aroma e keqe e gojës së agjëruesit është më mirë tek Allahu sesa aroma e miskut. Engjëjt kërkojnë falje për besimtarët derisa të bëjnë iftar. Allahu çdo ditë zbukuron xhenetin e tij dhe i thotë: Ka ardhur koha që robërit e mi të devotshëm punë mirë të lirohen prej lodhjes dhe vështirësive të dunjas dhe të vinë tek ti. Prangosen shejtanët e këqij dhe nuk kanë mundësi të veprojnë në këtë muaj siç kanë vepruar në muajt e tjerë, dhe Allahu ua fal atyre mëkatet në natën e fundit të Ramazanit. I kanë thënë: O i dërguari i Allahut, a është kjo nata e Kadrit? Ka thënë: Jo, por se puntorit i jepet shpërblimi në fund. Edhe argatit i jepet shpërblimi pasi e kryen punën, thot se kështu dhe Allahu i shpërblen besimtarët. Këto janë 5 veçori të cilat Allahu i ka përgatitur për besimtarët i këtij umeti, me të cilat i ka veçuar ata në mesin e të gjitha umeteve. Me to i ka begatuar në mënyrë që të plotësoj mirësin e ti ndaj tyre. Allahu thot: Ju jeni populli më i mirë i dalë prej njerëzimit, sepse ju urdhëroni që të bëhen vepra të mira, indaloni të këqijat dhe besoni Allahun. Al-Imran 110.